kishte me qenë mirë që të gjithë antarë, pa dallim, të ruajnë distancën me sekretariatin dhe mos ta keq përdorin pozicion si antarë të KQZ-së të cilën e kanë, të ftohen në takime antarë të sekretariatit dhe në çfarë do mënyre të shqetësohen dhe të jo bëhen tash po thëmë kërcnime, po biseda të të tipit informative që kanë qenë shumë ma herë. Kemi arë me një gjendje kur është falë dekreti, edhe pse dekreti është falë dhe më thonë pak në sërtim me parti politike. Si pas ligjit për zgjedhjet lokale edhe atyrit përgjeshme, po si pas ligjit për zgjedhjet lokale, në një 4 paragrafi në, presidenti duhet të konsultohet me partitë politikë, po jo me KQZ-në, se KQZ-ja është institucioni që zbaton ligjin dhe dekretet. Kjo është bo, si gjithmonë që bohet, të më thonë, kjo shpallje në njërë, jo transparente, të ndërleqme. Presidenti e ka bo, i ka shpallë zgjedhjet edhe nas kemi mo që ka me diskutu. Vetëm në sen që mundemi me diskutu është qysh me i organizuat të zgjedhje kur gjithë tjetër. A ka pas drejta, kush ka pas drejt, ju lutem mos të vazhdoj më. Unë personalisht jem njoftu, po edhe antarë tjerë, lidhur me presionin që është bërë nga dy antarë e KQZ-së, në këtë rast nga Levizja Vetëndosi, andaj kryetare kërkoj edhe nga ju që të dilni në mbështetje të respektimit të udhëzimit administrativ lidhur me komunikimin e mbrendshëm dhe të vendosit një standard të respektojnë një standardi komunikimit të mbrenda gjithë antarëve të KQZ-s në bashkë me sekretarial. Diçka tjetër nuk kisha shtu pas kësaj, mirë po që të bëhet një qartësim pra se kush, qka, ku ka bërë presion. Kjo është akuz kriminale e KQZ-s. Ju lutem, konferenca mediale, politike, nuk du me leju në sal të KQZ-s. Kjo është deklaru kjo, edhe Zoti Elshani është akuz kriminale. Nuk është akuz... Revizja vetë vendosje. Ju lutem. Qorta, zgjidhje tendenca politike, për dëbire politike. Revizja vetë vendosje, njoftojmë gazetarve. Njoftoj gjithë gazetarve. Ju lutem. Ju mërni antar e SKQZ-s. Ju lutem. Ju lutem, kush ka shku prej antarve të KQZ-s në përzyra. Unë ju thash të gjithve... Jo, s'kime to, jo, sada. Edhe keni me tregue, a ka shku Sami Kurteshi në një zyre, a ka tur një antarë së KQZ-s me diskutu për qëpar do të qështë.